Ajo çka gjen kjo grua në domate i çmendi të gjithë. Një grua vendosi të blej domate, por kur e preu atë tek po bënte sallat, gjeti diçka të pazakontë. Në vend të farave të domates, brenda kësaj perime ishte rritur një dredhës. Kjo gjë nuk kaloi pa u publikuar në rrjetet sociale, edhe mediat janë marrë shumë me këtë fenomen.